pas nanit vjen Mitaqi. Mitaqi ishte, domethënë, Mitaqi është ky që po shohim në fotografi. Pikërisht ai. Duket edhe nga trupi që ishte një konstrukt tepër shumë i bëshëm, i fortë, i fuqishëm e gjithë dhe ka luajtur edhe futboll dhe ka qenë domethënë atlet. Dhe në shkollë ka pas gjithë ato diploma në atletik, për shembull, pa vendi i parë dhe kur bëheshin këto rajonalet, ky kishte diploma ja 7-8-10 diploma që ka qenë ka dalë pari. Tani edhe Lefi po ashtu ka qenë në atë shkollë dhe Thovdoraqi, baba im po gjithashtu. Tani këto marrin një shkollim, një shkollë sektare të famshme në atë kohë që kanë dalë shumë kuadra që edhe kanë shërbyer edhe mas çlirimit. Dhe është për të ndarë pas e të përvequar që do vim në pushtimin e Italisë fashiste. Pikërisht këtu fillon edhe aktiviteti i familjes Sallata të Gjyshit, që ishin tepër aktiv. Pra të gjithë vetëm nani që u shkput, pasaj të gjithë ishin përfshirë me lëvizje. Me lëvizje nacionale shqiptare. Dhe Mitaqi ka qenë dhe një nga 200 komunistët e parë të 41-shit, pra, ideja e tyre ishte lufta ndaj fashizmit. E kuptoj shumë. Pa dyshim ideja komuniste, dham ato, po këto ishin kryesisht lidhe me luftën nacionale. Patriot kundër fashizmit. Po, shtëpia u bë bazë e luftës me ndal me kështu me njësira të guerrile me gjithë këto. Pra, ishte një familje aktive, por veçojmë tash i mbaroi shkollën në Mitaqi, direkt u fut në bankën e qendrore në që është në Vlorë. Në Vlorë. Po, banka që është më keshë që punë. Tash i ran sy aktivitetit të tij. Ishte më aktiv nga të gjithë këtu, ditë e mëngjes, vitë natën vonë dhe ishte shumë aktiv në lëvizjen. Tani çan dodh këtë arrestojnë, se kuptojnë edhe ashtu edhe e arrestojnë dhe ky është në burg bashkë me të burgosur të tjerë, hapin tunelin, vinë edhe nga njësit e guaril, hapin tunelin, i ndalin. Nxjerë këto nxjerrin në vetë, katër i kapën, të këta katër edhe mi disur edhe mi tajit, që mas pak kohë, vritë një kolonel i simit. Dhe këto për hakmarje i marin me një makinë, i hypin lartë makinë e zbuluar, dhe i qojnë në përblorë, me qëllim për të dhënë rapë, për të dhashu. Për të trëmur njerëzit, dhe këto të shi rrugës, këto bërtisni, po është fashizmi, e këshu. Kanë shkuar pasaj në si për kodrave në spital, aty kanë përshkatuar. Dhe Mitaqi ka thonë këso që të regojnë, ka grisur këte bluzën, edhe poshë fashizmi, ju mund të vrisë e mbyllë, ju mund në vrisë ne, po jorin një shqiptare, gjithë një shqiptare, ne do fitojmë e tjere të. Pra kjo ishte historia e... Ta shti, në këtë kohë... Po Lefi? Lefi në këtë kohë ishte partizan Keqeta, Plakë Vlorë, 17 vjeç. Tani kjo shkruante letër familjes. Pauni, ne do fitojmë, ai dha jetën për kundra fashizmit, ne do ashtu të tjerë. Për të dhënë moral, pa e ditur se çfarë që ditë do ndodhte në familjen e Sallatajve, por edhe ke ky vet. Ky zbret mbas 3 javë, zbret me një shokun e vet Mita Daudi, përballë një kavaleri rreth 40 kavalerë të milicisë, të spionuar, luftojnë heroikisht dhe vritën të dy ato. Kavalerë janë të italian këta? Italian, po. Italian. Po. Tamam me fashist italian. Po, fashist italian. Dhe vritën dhe kjo ishte se luftuan goxha edhe ishte një diçka në atë. Edhe në moshën në lulën e rinis. Dhe u bë një bujë shumë e madhe, pra pati një ehon shumë të madhe. Dhe në atë kohë doli edhe një kënga e këtyre që u lepot për e shkënduar në përqeta dhe ka vazhduar gjatë deri në bashkëlirimit këndoshe. Dhe kjo është historia. Tani, para se të vrite Lefi, fute në familjen tonë, në familjen Vlorë, raprezalin, nxjerrin plaçkët, i djegin, dhe këto i marrin gjyshin me gjyshin, i qojnë në burrel bashkë me Thodoraqin që ishte djali i vogël. Dhe mbase u vra dhe Lefi, këto i lirojnë. I lirojnë dhe këtu të shi kjo përfundon historia e këtyre. Po këto pasaj për të mbyllu që i mos shumë. Për nder të Lefit, ka një lapidar aty ku është vrar, ka një lagje Lefsallata në Vlorë, ka një rrug, ka një shkollë, ku kam vajtur dhe ruajnë këndin e Lefit. Ku është që vëndi e shkolla? Po kjo shkolla është përballë Petro Markos, është teatrit. A teatrit Petro Marko? Po kemi vajtur, na ka pritë shumë mirë dhe kam bërë një këngë, është ai këndi, është ai... Po të pak të ndjesh. Ja, ndjem krenar.
Dhe njëkohësisht është dhënë nga Federata e Futbollit, është dhënë Mjeshtri i Sportit, të dyve. Në 90-ën në firmosur nga Ali Bukatana. Me babajnë, qëfar ndodhi me babajnë? Tani babaj e la shkollën për gjysë, pra ishe në shkollën tregtare dhe u largua se... Ja babaj futbolist, nërko që ka qënë dhe futbolist. Po, ka lujtë, të gjithë kanë lujtë. Po. Dhe tani pati një aktivitet shumë ma të luftën kjo, në vizjen. Me pra për ka qenë në këto aksione, me gurilin kanë dimuar shumë. Atëherë u kuptua dhe këy bashkë me shumë shok tjerë ikën, se do t'i kapni. Po. Edhe ikën në mbaroj shkollën në Itali, 41-42 e mbaroj shkollën. Edhe u kthye. Por ka pasur edhe këy burgosje edhe kështu, është burgos edhe është liruar. Është i babai erdhi këtu edhe fillon një tjetër ushtri nga familja. Kurse me shumë e bukur është kjo që Thodoraqi ngeli e quen jashtë kufive në Greqi. Është njësur nëna vetë lopja, ka marrë ca verdhush, ka para, ka vajtu një muaj ande, ka gjetur pra, një histori të përfim. E gjeti dhe është liruar. Pra kjo është historia. Të shi, nga babaj që ofse do të fim ke babaj. Po se... Jo, babaj pastaj vetëm thuaj që babaj u bo oficer, pastaj? Ta mbylli me babaj. Dakor, atere, ky në 23-shin, ka vajtu në Tiranë, shtator 23, se këto të dy gjajëllarët i kanë varë në janar të 23-shit, pra janar shkurt. Kjo atëhere nga shtatori e Sipër shkoj atje, shkoj në iku në ca miqë aty, në deti, deri sa në kohën e arim luftës, doli në marrë në qetën e Dajtit, brigadën e Dajtit. Brigadë e Dajtit. Aty ka qenë në shtab, më vonë shkoj në shtabin e brigadës parë, dhe ka qenë për agitacion, propagandë, po ka qenë ekonomist, edhe... Bashkërimit pastaj? Pastaj, bashkërimit u vesh oficer. Pra, u vesh oficer, deri në 56, kur ato u doli në lirim, dhe ka marrë detyra tjera që ishin... Ku njofë pastaj me nënën? Ashtu me nënën, do të fillojmë që ke gjyshi nga mamaja. Po, cilët janë gjyshi nga mamaja? Gjyshi nga mamaja, gjyshi është nga Gjakova, Nga Gjakova. Kurse gjyshja është nga Peja. Gjyshja ka qenë familje patriotësh dhe tregtare dhe ishte lidh me Bajramsurin. Pra, ka luftuar me Bajramsurin, ka qenë në qetën e atit dhe më vonë raprezalje me sërbët e me këto detyrohet bashkë me të shoqen, Marta Shata dhe familje shumë e mirë, tregtarësh. Atëherë e nisën në 2000, në 1920-ën, kthehen në vinë në Shqipëri. Dhe vendosen? Dhe vendosen aty ku edhe sot është ajo shtëpi dhe ku është familja e saj gjyshit dhe gjyshës, kanë banuar deri vonë edhe janë aty. Ku, që vendisht? Kjo është ke ambasada Gjermani nga 200 metra në brapa. Në Tiranë ke zonë ambasada, në kuptoj. Në shtëpi me shtëpi përdhese ka gjenë gjithë.